Kaloj me Ulqin, ku është Teodori atje. Teodor, përshëndetje, se ju nga Shkodra keni shumë afër Ulqinin, kështu që ti je si i shtëpisë aty, nuk je i dërguar si arditi nga Tirana. Si është situata në Ulqin? Atëherë, mirëmëngjes, themi që prej 2 orësh ka nisur procesi votimit në të gjithë zonën e Ulqinit në fakt, por ajo që mund të themi deri në këtë moment duket një pjesëmarrje e ulët, paktën në qendrën e votimit e cila është vendosur në Fakultetin e Studimeve Afariste mesdhetare këtu në qendër të Ulqinit. Kanë qenë shumë pak personat që deri në këtë moment janë drejtuar kutive të votimit, ndërsa nëse do të flasim për gjithë procesin në tërësi me fushatën zgjedhore që është prej rreth një muaj këtu në të gjithë malin e zi, mund të themi që një ndër është pak të cilësuar një ndër fushatat me tonet më të ulta dhe më pozitive të mundshme sa i takon të gjithë procesit, ndërsa duhet themi që siç është Tuzi një komunë shumë e rëndësishme për shqiptarët ku Partia Forumi Shqiptar pretendon që të marrë të paktën një mandat në parlamentin e ardhshëm të Malit të Zi, edhe në zonën e Ulqinit është një zonë e cila pavarësisht se ka një shumicë dërmuese të shqiptarëve, sërish është në pikpyetje nëse do të arrinë që të marrë një mandat koalicioni Alianca Shqiptare, e cila përbëhet nga 4 parti, ku më kryesore është ajo e Partisë Demokratike, drejtuar nga Fatmir Xheka, dhe Forca e Re Demokratike nga deputeti Genc Niman Begu. Fakt, këto gjëra janë shumë të rëndësishme, ndonë se mënyrën se si rrollën ngjarjet në Malin e Zi, pra u detyruar që shkojnë në zgjedhje të parakoshme, dhe duhet thënë që shumë rëndësi ka për shqiptarët e sidomos të Tuzit dhe të Ulqinit, mënyra se nëse këto të fundit do të arrinë që të përfaqësohen në parlamentin e ardhshëm. Paktën, siç e thatë dhe ju në fillim, partia e drejtuar nga tashmë presidenti aktual i Malit të Zi është favorite kryesore për të drejtuar këto zgjedhje. Paktën nga mënyra se si analistët kalkulojnë mandatet në Malin e Zi, pretendohet që 2 mandate të partive shqiptare mund të jenë shumë të rëndësishme për konstituimin e le të themi qeverisë së re të Malit të Zi. Pasi paktën sipas analistëve asnjëra nga forcat kryesore politike në Malin e Zi nuk arrin që të sigurojë e vetme drejtimin e qeverisë. Pra nëse padyshim do duhet roli dhe do duhet roli dhe ndihma e shqiptarëve, padyshim do duhet ndihma e shqiptarëve për të bërë shumicën. Okej, Teodor Gjerka, shumë faleminderit për këtë raportin parë. Si ti si kolegu Ardit Hoxha do të jeni gjatë gjithë ditës dhe mbrëmjes aty në Malin e Zi për të përcjell të gjitha zhvillimet, juroj të dyve punë të mbarë dhe me krah të lehta, sepse e di që janë zgjedhje dhe kanë vështirësinë e tyre, por uroj mos ketë asnjë incident. Faleminderit edhe një herë, Teodor Gjerka dhe kolegut Ardit Hoxha.